Gjuhëtare dhe filologe Ledi Shamku Shkreli kreu studimet universitare në Tiran e mandej ato pas universitare në Alma Mater Studiorium Universitati Bologna. Nga viti 2000 dhe në 2009, qe kërkuese shkencore në Institutin e Gjuhësis dhe Letërsis në Akademi në Shkencave të Shqipëris. Në vitin 2009, mori funksionin e deputetes në Parlamentin e Shqipëris për dy mandate legislative 2009-2017. Beprimtaria e saj politike U lidh ekskluzivisht me fushën e arsimit. Në fakt, Shamku Shkreli drejtoi Komisionin e Edukimit dhe Kulturës si dhe hartoi programin e qeverisë për arsimin pas një procesi të gjatë konsultimesh konkrete në gjithë Shqipërinë. Nga veprimtaria e saj si përkthyes e se veprash gjuhësore, vlen të përmenden sillja në shqip për herë të parë në Shqipëri e kurs i gjuhësisë së përgjithshme. I Ferdinand de Saussure botuar në Tiranë në vitin 2002. Po ashtu, nga Saussure edhe shkrimet të e pabotuara të gjuhësisë së përgjithshme, si dhe studimi Gjuhët e Paraqësës i Mauris Olender. Në vitin 2004 themeloi rrethin gjuhësor të Tiranës, me frymzim nga rrethi gjuhësor i Pragës dhe idet e Jakobson, autori i të cilit i kushtoi një sër studimesh. Në vitin 2005 themeloi dhe drejtoi kolonën Albanologjike Excipere, e cila deri më sot numëron afro 40 tituj veprash gjuhësore e filologjike të botuara për kontributin e saj në demokratizimin e jetës së vendit përmes qasjes demokratike ndaj gjuhës shqipe, Ledi Shamku Shkreli në vitin 2007 u shpall gruaja e vitit në Shqipëri dhe në vitin 2012 me rastin e 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë u shpall një nga 100 gratë e shekullit të hapësirës shqiptare. Autore e disa monografive, Proces të ndikimit italian mbi Shqipen, Rasti i emigracionit shqiptar në Itali apo 7 vjet prolog, Ravgime sociolinguistike në lëm të Shqipes, apo standart dhe neostandart, prirje vetë të Shqipes, si dhe te i prologut, Shqipja dhe qështje të metodus. Ka hartuar po ashtu kapitullin Lalbaneze, pjes e vëllimit la klase multilingue, botim i Bologna Press University. është votuar po ashtu antare me të drejtat plota e SIG, Societa Italiana Diglotologia, si edhe është antare e SLI, Societa Linguistica Italiana. Lektore në një sër konferenca shkomtare ndërkomtare, ajo është po ashtu pedagoge titulare sociolinguistikës në Universitat i Bologna si dhe pedagoge titulare e korso di lingua e kultura albaneze, kurs të cilin ajo e themeloj në vitin 2016, po ashtu në Universitat i Bologna. Ledi Shamb Kufshkreli Mirë në refleksione. Skena është për ju. Filimisht një përshtypje juaja për këtë skenë. Qëfar pritëshmëri që e keni për balë kamerës në refleksione? Uh, raportin me kamera nuk e kam shumë të mirë. Uh, le të themi që më vë pak në pozita artificiale, më vënë ato që uh, po të akrasoj me një gjë në gjusi, la bo vje të paradoksi i e, intervistusit. Do me thënë, gjdo intervistus të është nëse nuk, e, nuk është i njohur nga zona, uh, rezikon që t'i vej folësit e vetë ose të interpretu, të interpretu të, të intervistuarit i vënë pozita të shtangë er ta dhe të dalë nga naturaliteti. Kështu që ndoshta në këtë hulli nuk e kam shumë të mirë raporti me kameran, por më letë të them një që po më shkakton një efekt që po më shkakton studio të një. Si që, si që shikoni, unë në një, një, imagine, një folës si një dëgjusë si një imaginarë. Uh, kur kam qenë vogël, është inauguruar kam qenë e vogël, do kem qenë diku 6 vjeç, nëse nuk gaboj, është inauguruar uh, ai që sot, sot nuk është më, po ai që deri deri dje quhej parku i Shtat Xhurxhave, ishte parku i rrugës Elbasanit, lojna e rrugës Elbasanit, do vazhdoi të quhej akoma ashtu, më çon deri te lojnat kur marr ndonjë taksi. Dhe aty veç tjera, veç rrotullamës madhe, lojrave të tjera që kishte, pati bërë shumë përshtypje një labirint ka qenë ai labirinti i pasqyrave, ka pas të vizatuar në hyrje krate, shpalosur të një lakuri qinate, që natë, që e bën ende më mistike. Dhe ky labirinti unë e kujtoj si sot këtë labirint, ka pas një uh, veçori. Futeshe duhet gjeje rrugën përmes labirintit. Futeshe në fillim dhe kishe pasqyra përballë. Do të thonë ti shikoje veten dhe ishte më thjesht shmangja se ku nuk shikoje veten ishte, aty ishte rruga dhe nuk i bie pas me balë. Masi vërtrisoj di si ecja në për labirin, pas të shëndroheshen me gjama, me gjama, me fletë më dha qelqi. Dhe ti nuk duhet i bie qelqit me balë. Dhe me thënë, Kjo, kjo ishte pjesa më e madhe vështërësis. Dhe pa ta zbuluar një rengë që më ndimon mos blungosja balin, po ta mbaje shumë mirë vëmëndjen të qelqi, rezikoje të kapje aty ku kishtë të qelq, në dalim nga aty ku s'kishtë të qelq, një reflektim shumë të letë dhe vetës për balë. Dhe sigurisht po të shikoje, vetja për balë më ndimon të që të mos plungosja të balin dhe gjeja rrugën. Shtu që gjeja që më zgjoj tani kjo, gjetja e vetës e rrethuar nga vetën, do shta është vetja për balë, dhe mësë këtu shivet shumë qartë, <laughs> që të mundohem të, të artikuloj sa më mirë. Një timin që ë uh, shpesh e kemi edhe të kthjellët, po nganjëherë na pengon gjua ta nxjerrim jashtë ato thjellët sa kemi brenda. Tirana. Çdo njeri që lëviz nga vendlindja ndjen ndryshimin kur i kthehet në shtëpi. Shumë nga tironsit që kanë lëvizur nuk ngurojnë të tregojnë për një magji të fëmirisë së vet. Por ai ka humbur sharmit Tironës bashkë me këtë zgjerim të madh. A është ende Tirana një ftesë ndaj Jabanxhiut që të ndjej veten si në shtëpinë e tij? A është ende liu i caku të Mustafa Grebleshit, diku rotull në për Tiron? Profesoresha e sociolinguistikës në Universitetin e Illinoisit, Eda Derhemi, do të shkruan të për Tiranën dhe librin e Grebleshit kështu. Liun e Cakut, këtë prodhues karakteresh e diskurse shtipike të tiranës së vjetër, e kam takuar krejtë rastësisht në 2014 kur në tiranë po dilte dimri, i lagësht, gri, i ftoht. Ligerata e liut dhe mjedisi familjarit ti, mu bën në në kres, e mu bën balsam atë vit, kur tirana më shton të vetmin e malin, për gjyra jo fortë përcaktuara në natyrshmërin e vetë, në gjuhën e lagjeve ku jam rritur me kujtesën e njerëzve më të dashur të vegjelis që më kishin lën pre vitesh. E takova Liun, bashk me Mustafa Grebleshin, një autor që asë njëja e asë prisja të ishte siqë më doli. Liu e kun priu Mustafain, si do që ishte ky që prodhoi Liun në diskursin dialektal të tiranës, por sidomos si zë tipik i identitetit tiranës. Liu, pseudonimi me të cilin Grebleshi shkrua në për gazetat e viteve të para të dyzetës, skica humoristike të mprehta, progresiste, me humor të hol e kompleksitetin intelektual. Ishte një emër që tirana e vjetër e ndishte dhe e njihte mirë, edhe kur nuk ja din të lidjet me emrin Grebleshi. O, oh, këmë qoj e datani. Uh, mirë, unë jam gocë rrugës kavajës jam le rrit në rrugë kavajës, edhe në atë kohë kur uh, të gjithë një fënim gjithë. Paka shumë edhe ata që ishin le rrit në rrugë kavajës, edhe ata që kishin ardh në rrugë kavajës dhe në rrugë të tjera të tiranës. Ishte një qytet që na duke si kur se cili kishte qelsin, e hapte dhe mbyllte kur donëte për këtë edhe ja hapne dhe ja mbyllnin kur të donë, kur të donë, nga dhe kur të donë taj. Uh, unë Mustafa Grebdeshin e kam njoftë, personalisht, e kam pa. Uh, nuk e kam kuptu, se kam qenë shumë e vogël, kura i, relativisht e vogël, mësak, kura i nuk i iku kësaj bote, por ka qenë shok i gjyshit, mu sa dhe grebleshi, edhe uh, ka siel me dorën e vetë në shpi, si një dhurat, të cilën e rruje ende, uh, Jeta alakuriqë, për kësimet e Pirandellos Me një shqipet të mrekullueshme që më vonë kam shkruar për shipën e tij. Shipën që nuk është Tiranë, se po është një shipë e artikuluar shumë plane që në atë kohë gri të të një lloj hije gri me shipën pa ngjyra, ai kishte mund akoma ti përvidhej kësaj grije. Ta fëno se e kam njoft, e kam ja kam ja mbaj akoma mend zërin. Ë uh, kur vinte në Oborr, poshtë rushit me er, Thanos rushit me erë dhe pinte në i kafe me gjyshin. E maj me periudën e vetë shëndet ligë, po themi, por e, një ditë për e ditë është maj një piklim të mathë. Gjyshit në shpi se më tha që nuk është më. Edhe a ka pas shpi në aty të isë të njëshi, një balkon kur dilje për nga që shkoj drejt fabrikës birës, po e quj, që shkoj që dilje e, nga Tirana, edhe ka pas balkonin në cepin e fundit, Edhe zakonisht e shifnim kur kaloni me gjyshin e përshëndetje me dorë që i binë masa rrugës sepse ishte gati gjithmonë në balkon me një libër në dorë o me një libër të palos, jo në dorë thjesht tu sodit. Edhe më më shumë prej prej një trishtimi të ushqym nga gjyshi, u uh, mësum um të dy me pshërëti, sa er që kalonim, ma si tafa si shtë më, ma si grebleshi si shtë më, u um mësum të dy me pshërëti kur kalonim dhe nuk e shikonim më në balkon, edhe e letë them që ca gjëra mbeten për gjithmonë, më ondës, dhe mos kur ti pas ta e rritesh dhe e njef personajin, e njef personajin, studion personajin, ke fatin të ledzosh dhe qëra tjera në personajin, po me mendje që më të rritme, që ka ngellë fmi për disa gjëra, po është rritë për disa gjëra tjera, pra, uh, mendën e kemi tërhejsh me vete, po pa jahumë pjesën e vetë parake, edhe uh, më kam betë akoma vesë që të pëshirë kur qoj kokën dhe shofë që taj balkon nuk është më faja si që pëshirë dikur, unë më tepër për të mbajt i sonë gjyshit, atëherë kërë shafë mi, po tani kam përshtypen që pëshirë ti dhe për vete. Diçka a e pret Tirana ja Banxhiu. Unë kam përshtypjen që sot jemi ja Banxhi të Tiranës gjithë dhe ne që në një farë mënyrë un i përkas uh, atyre familjeve që e kanë themelu, rithemelu Tiranën si qytet dhe po flas për diku në vitet 600. ë uh, dhe që e kanë ndërtu këtë qytet këtu siç është thotë. Edhe ë uh, ka pas i gjithmonë me dhenë që Tirana e ka zemën e madhe, po uh, unë nuk kam turp me thëndë që unë sot ndihem ja banxhi, pavarësisht jo thjesht se unë iki dhe vi nga Tirana, po ka kohë që ndihem ja banxhi në qytetin tim. Ëh dhe nuk më, më mik pret dhe aq, kam frikë se më shtyn paksa. Tani ëh Si është marrëdhënia psikologjike që ne kemi me qytetin ton, qytetin ku kemi le, qytetin e zemrës? Secili ka ato, ë, po themi kërkesat e veta dhe parametrat e vet. Unë mendoj që Uh, një njëri i takon një qyteti, bëhet pjesë organika të qyteti kur di me rashkurt. Kur për me shku nga një adres A në një adres B, i di me rashkurt. Sepse i bjetë rrugitës më rrugitës në rrugisat që ti di, që ti ke sprovu, që është kur ke shënë e voglë që të kam fillu me të lënë me të me vetëm dhe ti ke tentu drejtë frikës pa panjorës të shtu qyteti shumë i mathë. Dhe befas të fillon të duke qyteti pak më i vogle, pak më i vogle, pak më i vogle, se ti e njef. Edhe ti di me rash kur, të me thënë, nuk i bia, për shumë, angthin që kisha brëndave të stimon, kur shkoam bolojnë, kur shpërngula, që unë i bia gjades madhe, nuk i bia rrugve të vogla, sepse unë nuk e njifja, që dhe jam gzu, pa fund, kur dikur nga shtërngesa e kohës, arrita me rash kur, të bolojnë, ta shokejta një këj qytetëshimi. Për të këthu tirana, uh, unë i kanë në dhe pas një far kohe në, në, në diku nga 93 shi u ktheva dhe ë uh, provova me shku diku qyteti kishte ndru. ë uh, provova me shku diku me rash kurt më doli përpara një pallat. Më ndodh shumë shpesh kjo, gjithmonë më shpesh. Më ndodh që nuk di më ti bish kurt dhe jam dhe kujt, më kujtohet që a ditë në dështimin e tretë për Tiranë shkurt, pra për të qenë pjesë për të vjuar për të qenë pjesë organike e qytetit në dështimin e tretë jam ul tok dhe kam qasë, sepse ë uh, dhe kujtoja akoma këtë skenë u ktheva në shtëpi dhe i thash njerëzve të mi mu ky qytet më duket se po më përze. Domethënë uh, ne kemi uh, të ardhmit dhe i kemi bë me folsinë ju kemi dhënë të folmen ton, fmite atyre, uh, unë i majmen shumë mirë, në që në rrugitës atona, ato rrugët pa kryjë që kemi pas, fmite uh, të ardhurë në vitet 50, po të lindur, fmi të lindur aty, flis si ne, me thekse tona, me mënyrat tona të folje të, të komunikimit, me ato të këfjallë që tonë të ngrire, tira, tira. Mu, uh, uh, tira është bëhatë cide pak, jo pak, është bëhatë cide. Edhe nuk e di që ka gjithë, nuk jam në gjëndje të apërshkruj që ka gjithë, thjesht në forma, po dhe në përmbajtje. Nuk e di sa herë është rishkru, kë qytetë. Po kam përshtypjen që rishkrimet nuk i kanë në, ardhë shumë për mirë. Uh, nuk ditë të themë për uh, ndjesit që mje, po është bëgati si një të orloj torture. Në kuptimin që uh, më duket nga një herë si kur uh, jetoj me më mëndë aty ku nuk banoj me sy. Do me thënë, mundohem të shofë uh, të jetoj në një uh, tiran që <laughs> ka një shpreje shumë të bugur Sharl Bordleri në poezinë e vetë, në poezinë e vetë uh, që ja kushton në uh, hausmanizimit të Parisit, me cilin a i nuk ishte dhe prishjes prishje Parisit të vogël dhe hapjes të perspektiva rrugëve të mdha, që hausman i vendosin dërmarë, Dhe te kjo poezi ka një pjesë që sa herë që lexoj aq shumë aq gjithë aq herë më duket sikur e ka shkruar edhe për mu, sigurisht jo për mu, po edhe për mu dhe për qytetin tim, për tiranën time, a i thotë Parisim vjetër vdic, me detë pamje qytetit, ndroka ca më shpetë se zemra njërzore. Kështu që mm, mu më kanë ndru pamja syve, po nuk, nuk më shpështat e ndë zemra edhe kjo pamje sysh më qonë në një kohë tjetër, po në kohën e tashme më shtynë. Dhe me thënë, e, kam frikse, kam frikse më duhet të themë këtë, që Uh, Tirana është një qytet i mundësive, tashmë, po nuk di më ashtë mikë pritjes. Në kuptimi që qështë unë e para, të në për vidhem. Uh, ri, dheri sa të ja të që unë e du shumë, do vazhdoj të du shumë, Deri ditë në fundi që do jem pjesë e këti qyteti, por nuk e di që du. Du këtë që shof apo zemër njërzore, pjesën që unë kam në shpirtë. Uh, nuk e se shpërmbys pak, Ideja që Tirana mikprit, Tirana mundson, më shumë se mikprit për mua, por mikpritje nuk është se nuk do, nuk duan banorët. Është rishkru qyteti. Gjuha prodhon mendim, gjuha ruan njeriu, gjuha na afron, gjuha na largon. Filozofi dhe gjuhëtari Amerikan Noam Chomsky thot se nëse do të helmosh mendimet, nis me helmimin e gjuhës. Po ajo që ne i kemi thënë gjuhë nonës, qëfar ka shëmë për ty? Profesori Valter Memisha shprehet. Gjuha është veshë materiale e mendimit. Kjo është kategorikisht. Pra mendimet pas të nuk ka në një duke si tezë, o po themë marxist-leniniste, tja tjera, por kjo është e vërtetuar katër ciprisht. Në kjo se u mendoj, do mendoj në gjurë antare, në Shqipën, në Fjereven, ose një gjutë tjetë që mund t'jem uh, zotur si saj, apo mund t'jem një mjedis tjetër, jo thjesht në Shqipëri, e tja tjera. Gjua organizon bashkësi, Fjereven, gjua Shqipe uh, organizon Shqiptartë. Ajo jo vetëm organizon, po ingusisht dhe mjetë identifikimi. Pra në qëmë se unë flasë Shqipë në mjedis, pjotja parë të më thonë, ju jenë Shqiptarë, kjo nuk diskutohet në Shqipëri, po flasë në mjedisë e jashtë të vendit, për ashtë ju esot lëvizja e qytetarëve është e lirë, për me sistemi të eqësë, vizave dhe atjera, por kjo identifikim, ka të bëjë dhe me prestigjin e gjuhës. Shqipja është gjusë e rrethët 10 milion forësve, e Shqiptarëve në trojet Shqiptare në njërë përdojnë pa për dashur termi Shqipë folëse, po në trojtë komtare, Shqiptare, si që është në Shqipëri, në Kosovë, në Macedonin, e Veriu, në Maltëzi, në Veriu, në Veri përndimi në, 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 në Greqis, apo në ishu të ndryshëm, me ngullime Shqiptare, ishu gjusor, jo, ishu i koncepti geografik, në vendosje në Shqiptare, andë mbanë botës, që nga Europa deri në Zelandën në ere, e tja tjera sa më e përpunuar tjetë kjo gju, sa më të ngritur të aketë prestigjin që në nënkuptonë si gju që të kryet gjitha funksionet, funksion e komunikimi me disë njërzve, një kështë funksionin uh, stilistikor për të uh, kryuar, për të bërë mjetë shpres i produktit shkendësor, i gju si gju zyrtare në shkolla, i shtetit, si gju uh, po them në fushën e besimeve fetare. Fjale vjenë në përkrimit e verëfrave të tjilë, si Biblia apo si Kurani e tjera. Pra, ato që janë pes stilet kryesore të funksionimit të një gjuhe, të regojnë në fund-fundit dhe presigjin e kësaj gjuhe. Shqipja është një nga gjuhe me kryu e shmëri kreativitet më të fuqishëm sot tërguar, për sot. Fakte e ka të reguar që po të referojmi në shëklu njëzet, fjale vjenë, noli nuk ishte mbitavlinë, asë fjale orë gramatikë po e bëri të flasë i Shqip Shakespeare, in bëri të flasë i Shqip Cervantes, in bëri të flasë i Shqip Ibsen, e tjerë, e tjerë, pra janë në të Ernest Kolici, bëri të flasë i Shqip gjithë letërsia latine, që nga Virgili dhe i të këpërfajsusi më në zë të kësaj kulturë. Së po për përkëthyës të tjerë, së po për Robert Zhvarcin, i cili është nga përkëthyësit bashkohor, më të mirë që ka patur, uh, po them, letërsia shqiptare, po njëgosisht ka qenë edhe përfajsu si Shqipës, se për këtente, në Shqipë, si që janë për të thujesë të tjerë, shumë, shumë në zë. Uh, Hynd në fjallë, normalisht kontaktet janë të përdiqme, me njerës, me kultura, si që thash, përvesh, veçanërisht si du mos në fushën e terminologjisë. Pranojnë në rreth uh, 50-60 fusha, ma djetë dikush e qënë 100 fushat të terminologjisë, atëherë djetë kë, që uh, ku kontakton me këto fushat, pa tjetë të du ma është dhe termi. Në kjo se është termë dërkomtarë, Shqipja duhet të mbaj, se mbajnë dhe gjutë të tjerë, si është me presik shumë ma, por në kjo se janë fjalë, që mund të përkthehen, sidomos aty që qënë me kalkif, me si kalke, modelin e marim nga gjutë të tjera, po brumin e kemi në Shqip, duhet të pranojmë të formojmë fjalë të tila. Dhe në gjejmë fjalë në Shqipe, atërë e nësë kemi pëse përdorim një fjallë të huazuar, ku kemi gjejse në saj në Shqipë. Një popullë duhet këtë prestigjë, në qovë dhe ju ti ka prestigjë, jo thje shkomtar, por dhe evropian dhe ndërkomtar. E, po, e, kjo që është e përkësimit të gjuës dhe rritjes të gjuës për mes përkësimit në kujton një shtë vërtet, e, pra matja e shqipes për sjashtë, mi po themi, Uh, matë janë kuptimin krahësimi me gjutë të tjera të mëdha, uh, më shkuto një shprejë që ja kanë pas ledzu dikur vedat kua konës dhe më ka pas frëmzu sa erë që ja, ja, ja ledzoja, e i thoshtë e uh, e bëri shqipën gjuhë që matët me lisat e gjatë. Kështu që gjitha këto përkësimet të servantësit të letërsis latinë, antikitetit e tjera e tjera, po, është të vërtet, uh, i kanë dhenë uh, shqipës po themi e kanë bërë shipën të kalojë provën për të matur me lisat e gjatë. E, lisat e gjatë e kemi fjalën për kulturën, po kultura e një gjuhe nuk është vetëm e shkruar. E, unë mendoj që ajo që rrit shumë një gjuhë, ajo që e bën të marr gjithmonë veten pa i humbur copa është kushtipja matës së brendshme. Pra kushtipja matet me shqipet. Dhe me Shqipet kam parasysh të gjitha ato fraksione që ne i quim dialektet folme, të, të këfjallë që atë ngrirë, proverba, këtë ju në thë, thë njezime mrad, cila të cilat të vinë nga brenda dhe janë pjesë e kujtesës. Dhe për këtë duat bëj, duat të, të le vetën një qast një. Unë nuk ja kam ditë shumë rëndësing, sa gjëje, po duat të, të le vetën një qast një. Uh, brenda dy prej dhe psichik që më qojnë sërish më rapa në ko. Tani unë, si që thash, uh, kam, jam linde rritë në këto rrugicat qore të rrugus kavajus, aty të më aljare, paka shumë. Edhe, uh, moshatarët e mi kanë qënë, kanë qenë gjithë si unë, kanë folë gjithë si unë. Unë nuk e kisha shumë para sysh tjetrin, se nuk ishim tjetër ati, ishim uh, përshka këtë prestigjit të substandartit të metrop të tiranës, e cila ishte folmja, le ta pranojmë asimiluese dhe për të ardhurit, ë deri diku, e, ose pak më kusht linte aty fliste këmbente me nesin, me, me no si no, pra me nesin e, ne. dhe e, unë jam rritë aty dhe nuk e kam shumë për asysh tjetrin, dhe nuk, kam, nuk isha kuptu në njëherë, që prania gjusore tjetrit mund të vi për mirë, por mund të përdoret, vjen gjithmonë për mirë, pa tjetër, por mund të përdoret edhe për keq. Dhe mm, do të, të tregoj dy episode që i kam përjetuar kuris. Ë uh, hera e parë që un shkoj në shkollë, ë uh, un flisja si flisë gjyshja ime. Tiron se si flasin me o, domethënë për mua ishte Mali, Koma, Nolt, të tjera tjera, që që vazhdoi të rruaj sot të gjitha. Por vetë që isha isha mësu jo vetëm e dëgjua gjë, por isha mësu, isha mësu me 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 replikum, u përgjigjta gjë dhe s'dija më përgjigj ndryshe. Ëh, uh, nuk dija dash më ishte kërku ndonjë më përgjigj ndryshe, nuk kam qenë në kopësht, nuk kam bër kur kopësht. Ëh, uh, për arsye vjen pak për qesh, për arsye se kanë mendu që Në dhe rezistencën e vetë pajësore, po të pa tjetërsushme, të ironë si kanë mëndu që kopshti, i të i ke tru të ujë dhe aty në kopështë shplajnë trut, të, këshu që të shkosh me tru i qik më të forcume kër shkon shkollë. Dhe shumisa jonë nuk e shkun kopështë. Okej, okay, këshu që nuk e kanë dëgju gjuhën e tjetërit, për para si me shkun shkollë. Shkun shkollë dhe këmbej. Unë e kam po shkollën këzet vjetori, isha e rethume me shaldaret, ku sigurisht prania ishte nga gjithë Shqiptia, edhe i thyva rrugicat e mija qore, nuk kisha më veç ato. Edhe ditë e parë, dy të tretë njësë me më talë për o time dhe përjetova si... Nuk tia përjetova si një gjithë keqe, nuk tia s'tema përse të përjetova si një persekutim, po kam frikë se kam përjetu si dyja gjërat, të dyja gjërat një herës. Do me thënë, unë nuk e kuptoja që e kisha gabim, unë për mu nuk e kisha gabim, por kisha diçka që po mbinin qaf. Po nga nga tjetër ndoshta, nga që unë isha një dhe ata ishin shumë, ndoshta drejta ishte me ta, se në mundin time një person të këpull, që se këtë drejt betëm tjetër e drejta nuk është daq me ty, do me thënë maj men një përplitje në këtë raportin tim me gjuhën amtare, një përplitje me disë një dashur, me disë dashë njësë edhe qëndresës dhe frikës, një thënë ko dhe por, si t'ja bëj. Edhe kuptova që problemi ishte oja, oh, për mu, edhe vendosa ta, ta shmangë fareon, fare për të shpëtuar. Nuk e dia distribucionin e os, nuk e dia që nuk e dia izoglosat, po i quaj tani me term profesional mal mol kom kom kom. kom nuk e dia këto. Kuptoja që problemi ishte oja. Se për on më tallnin, më qunin flet trash dhe na Do me thënë e kanë përdor këtë denigrim gjusor, uh, regjimi e ka përdor këtë denigrim gjusor, ka shqit, ka shqit folë me stiranëse, Uh, si një loj mjeti për të thy uh, rezistencën e të heshtur, po të pa të të rësushme. Uh, edhe mirë, edhe uh, atërë vendosat të heqë o në fare, dhe atërë më talën prapë, sepse unë në vëngjë të thua e limon edhe grosh, thua e liman dhe grash. Kështu që në këtë përmi time të pa sukseshme, vendosa të mbaj të dyja. Pra vendosa të ushtroj vetën me pahirë që të kemë të rritem në një lloj diglosie. Po nuk kam zgjedh vetë këtë diglosin. Ë do ta shpjegoj me dy fjalë këtë çështën e diglosis. Nuk kam zgjedh thjesht vetë të diglosin. Ë mbas një kisha një dy muaj që shkoja në shkollë, edhe sigurisht flisja standard, e flisja pothuajse standarde se truri është i vogël dhe mëson mëson shumë shpejt. Ë 6 vjeç ti mëson çdo gjë mëson një gjuhë tjetër, jo më varietetin e një varietet tjetër të gjuhës që nuk është as aq larg. Dhe vin në shtëpi, po mprisnin me gjyshin, kishin shtru tavolinën, më bën me anger drek. Edhe kur ula, okay, bën ato ritet që bëheshin kur vjen në shtëpi, që ndrohesh, vishesh e lajë durrët, reatohesh, siç më pak fjalë, dhe ulesh me anger. Dhe Nuk e di a flasin sot, prindrit, po prindrit e... Unë jam rrit me gjysha dhe gjusha të mi, pra prindrit e mi të një mend, kanë folë shumë me mu. Edhe... Kanë trashgu për mes të formës edhe not form, si që flistin, kanë trashgu gjithë një kujtes dhe një, dhe një përvoj. Dhe uh, unë e majmë si sot, atë këmbim fjallë, fjallësh në atë ditë. Një shpi, ishte shif, toft, uh, ulem, kështë e gatu gjushja të se disa gjella se tiron, se nuk kanë një gjellë, kanë për drekë, nuk kanë haja të edhe maro punë. Uh, jemi demokrat shumë në shie, në kuptimi që mendojmë për disa, me që se kemi disa uh, njerës në tërjes, me ndojmë paka shumë me i knatë gjithë. Shushë kemi të ndjëret vogla, jo një të ndjëret madhe me një gjë, po kemi të ndjëret vogla për të gjitha shie. Të dhe i kështë shtru gjyshë, a tërjesë me këtë mundurën e vetë, po them demokratike, edhe, për si shkoj sot në shkollë, qëta zjusha? Edhe ndoshta për dy arsye, ndoshta për faktin që ë uh, sapo isha kthy nga shkolla pra kisha një lloj inercie gjuhësore, kisha fol 4 orë, kisha dëgju dhe kisha fol dhe kisha lexu dhe kisha shkru, pra katër funksionet e gjuhës. Katër funksionet e gjuhës janë të dëgjosh, të lexosh, të shkruash dhe të flasësh. Unë të katërta funksionet e gjuhës i kisha realizuar vetëm në varietetin standard. Pra inercia në kokë ishte e fortë. ë uh, ndoshta për këtë ndoshta edhe për atë që quhet funksion referencial i ligjërimit, që do thotë ajo më çoi edhe më ndërisht te këto katër funksione, se mbyti për shkollën, pra mua më ktheu më ndërisht atje, pra pak inercia e trysnis së madhe të katër funksioneve. Ndërkohë që gjua ime ishte vetëm në dy funksione, pra vetëm dëgjoj dhe flitej, nuk shkruaj dhe lexoj. Uh, pak për këtë, pak edhe për këtë kthimin mbrapsht, unë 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 replikova sajn standard. Gjë që nuk ndodhte në shtëpi. E, ajo nuk bëzani, nuk bërën e veprim këshu uh, shpërfilës ose reagent, tiranë si zakonisht flasin but, shumë but, edhe më tha, erdhem shpi, unë nërove, tha, u rahatove, o që pantalon të veshe tutat, o që këpust, veshë shap, veshë veshe papuqet, rahatonet folmen. Se si pasaj, unë po po isha në siklet. Do shta sikleti që i sa, jo i, misë se kuptoja, unë po, po, po së për t'i përdorë të dyja kodet. Edhe pra kisha pranu njëri dhe po mësoja tjetri, nuk doja më që të më luftonin brenda vetes kodet, po nuk doja që njëri të më pengonte tjetrin, nuk doja as që kodi familjar të më dëmtonte nxënien e një kodi tjetër të përbashkët dhe nuk doja, po sidomos nuk doja që të ndihesha keq Uh, nuk e zgjidhja duke shmang identitetin tim, mendoja që e zgjidhja duke rrujt identitetin, pra e mendoja që e, e, e aftoja vetë në kështu. Dhe më um tha, raton e të folme, sepse kjo gjua që ti e të përdor, tha, nuk hyn shpi, non e tha, rri ashtë me këpucët. Mrena, në shpi kemi të folme në tonë. Unë nuk e kam kuptu, po më ka shenju. Dhe e di që më ka shenju, sepse kur jam uh, ull me studiu diglosin, e cila është Gjua A dhe Gjua B, aja ka prestigj për shtetin, bëja s'ka prestigj për shtetin, po ka për bashkësin, atëre aja përdoret vetëm jashtë dhe bëja përdoret vetëm brënda. Aja nuk hynë kur brënda, kjo është diferenca midis diglosis, po themi dhe dilalis. Dhe ajo këtë gjëmbëri, më bëri tjetojnë një situatë diglotike, që zakonisht jetojnë uh, kombet e kolonizuara, uh, me sa duke të ka prijetu të neo-gjuhën si një loj kolonizimi, kulturor dhe ka dashët mëroj. Tiran bolonj e bolonj tiran. Qfar ka shënuar për ty këju u dhëtimi gjatë në jetën tënde? A jeton do të emigrimi fizik pa një migrim shpirtëror brënda vetës? Gjdo të thot për ty, tu shpjegosh shqipërim për mes gjuhës atyre që nuk e njohin vendlindjen tënde gjuhtari Ardian Vehbiu shprehet. Do të alis nga përgoja ime, se edhe unë kam emigruar nga Shqipëria, në fillim një Italië pasaj drejt Amerikës, por përët për ka lidhje me emigrimin fizik dhe emigrimin shpirtëror. Me që nuk janë e njëjt a gjë, dhe këtu është rasit kujtoj kjo dikur në Shqipërinë e para 90-s. Kishte shumë njerëz që e kishin filluar tashmë emigrimin shpirtëror. Madje e mbaj mend të kem lexuar në një artikull një gazetari italian se në Shqipërinë asaj kohe dhe veçanërisht në Tiranë Tiranën asaj kohe shumë njerëz e bënin jetën e pasdites ose e kalonin kohën e lirë në një vend tjetër a i referoj italis në atë kohë, me kënë se televizion italian dhe jeta italiane në përgjithsi në dike shumë në tiranë. Këto dhe kjo e emigrim shpirtëror. Nga në tjetër, kam parë shpesh raste kur kam kënë vetë i emigruar, se si shumë emigrant fizik nuk e realizonin do të emigrim shpirtëror, në betë shenë në pengë ose të lidhur me vëndin, me shqipërinë vëndin nga këshinibur pra ishin fizikisht një vend të huaj, por shpirtërisht ishin mbetur në vendin e tyre. Pra pyetja ime do të ishte nëse mund të ketë emigrim fizik pa emigrim shpirtëror. Unë vetë besoj se ka dhe ndodhë sot e kësaj dite, por do isha kurios të digjoja edhe një mendim tjetër për këtër. Kjo ishe pyytja e parë. Pyytja e dytë, se ish ka lidhje me diçka që unë kam bërë në Itali. U kam uh, dhënë studentëve italian mësime të gjuhës shqipe. Dhe kuptohet që është e pamundur të mësosh dikush gjuhë dhjur, dikujt gjuhën shqipe pa e e njëtuar edhe në Shqipërinë ose në Shqiptarinë, në kulturën Shqipe. Më vaje që dikur kur mësonim frëngisht me një tekst të cilin e përdorën të gjithë në Tiranë, teksti quhej Langue de civilisation française, Juha de citetërim i francez. Sepse synonte të mësonte qytetërimin francez nëpërmjet gjuhës, por edhe gjuhën frangë nëpërmjet qytetërimit. Pra i trajtonte këto ashtu siç duhet, të lidhura me njërin teatër nëse mund ta bësh një të njëjtën gjë edhe për gjuhën shqipe. Unë kam pasur të vështirë atëherë për fillim të viteve 90 në Napoli. Edhe nga që kisha ikur nga Shqipëria duke një farsoj duke e përplasur të herë, në kuptimi që kishtë shumë gjëra që nuk doja të kujtoja më përshiktu dhe atë që të trim nëse të më të qua e kështu në thonjë të por kohot kanë ndryshuar dhe me kalimin e viteve gjithë një edhe u kthehem kujtimeve dhe qytetërimit dhe kulturës në Shqipërinë as aty asaj kohë. Prandaj doja të pyesja nëse mund të realizohet kjo, nëse mund t'ju përcillet vendlindja të tjerëve, të huajve, temit nëpërmjet mësimit të gjuhës. Unë do të thoja pa rënë në klishet tashmë të konsumuara të shqiptarisë si ato që i dëgjon në për tubime adetarës me shqipojn kuqezi, me flamur, me qeleshe, me zamadan, me me gjakmarje, me virgjinesha, me gjërat të cilat në fakt nuk lidhen drejt për drejt edhe me përvojën e 90% të shqiptarëve në mos më tepër. Pra ka një vendlindje tashmë që mund t'ja u tregojmë studentëve të huaj duke i dhe e gjuhës. Duke që jemi le dhe rritë në të një thënë lagje me Ardianin, sepse paka shumë uh, e, e mendojmë një sojë dhe edhe unë besoj që nuk ka emigrim fizik pa një emigrim shpirtnore dhe du të tregoj që uh, unë kam ikë shumë shpejt nga Shqipëria data kur kam ikë fizikisht, ka qenë një gusht, një në 21 gusht i 1991-it. Doja dhe një mujë që të bëhesha 20 vjeqë. Pra kam ikë akoma në... Fizikisht kam ikë akoma në moshtë të plasmushme. Por shpirtrisht, kam ikë shumë herët, sepse unë jam bimbes, që ose dush, e si dushë, një italofilit pandrejshëm, Riza Bermemos, i cili kurriti rriti fëmijët vet i cili për të cilin e, e kisha më e madhe që aty kishte ndodhur një jetë ishte pamundësia, ishte pamundësia për tu kthy prap në Itali. Mbas 44-s mbas rënies perdes heku pra mbas mbylljes Shqipërisë krejt në Itali. Edhe ai ishte produkt e, profesional i italianëve i një pjaqentini, po dhe i, i gjithë kretë kret kulturës italiana dhe produkt kulturor i tyre. Do të them, preferonte mos flishte vetëm në italisht, por dhe në dialekt italisht, atë napoletanën e kishte me qef. Dhe uh, ai u mundua ta bart, ta shëroi nostalgjinë vet për këtë tokë të munguar, u mundua ta shëroi kur u bë gjysh, se me sa duket kur ishte bab, nuk kishte kohë si është dash Këndë dash punoi ka ndërtu Shqipërinë më gjysh. Shpjesh ndër ata që kanë ndërtu këtë vend, që e kanë nxjerrë në industrializim këtë vend. Edhe këtë nge e kishtë të kërullë një shambes, këshu që nuk e dhja i si shte gjutar, po kuptonë të që ka një moshë për gjitha dhe në moshën tre vjeqare, muli dhe vendosit të, të mëson të italisht. Po pa më thënë që pa mëson një gjutë tjetër. Tha, a, sa jonë në dy tha një gjutë tonë, tha, se i vjenin atë momës. <laughs> për një histori të vetën, të dikushme, gjushe ime nuk ishte shumë e hapur ndaj itali, gjuhës dhe kulturës italiane, ma e bezdisej, edhe më njësëm si loj më te për këtë gjë. Edhe uh, që ndodhi, ndodhi që uh, unë fillovat flasë italisht mirë, po aqë mirë sa shqip, dhe fillovat të, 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 dëgjoja këngët bashkë me te, tira, tira, po nuk e dhja që kjo ishte një gjuhë. Unë kisha ikë drejt një skute shumë Drejti, po themi drejt, një ke një fshekë, shumë personale, midis me er tim gjyshi që realitë që dhe ne të dy banonim në një kod. Kur donim të banonim bashk, nuk banonim në oborr. As në zgard bicikletës kumerten, ne banonim në një kod gjusor që pas ka një gjup, po unë nuk e dia. Pra unë kisha emigru për të krijuar një raport preferencial me gjyshin, kisha emigruar xha në një gjuhë, edhe po ritesha brenda këtij emigracioni, derisa një ditë ë uh, ndodh që hapet dera, vjen një miku i vet i cili kishtë qenë mik i kove dikurshme, edhe uh, Skander Dako, biri i birë dhe nipi motra veqiriazi, edhe Kristo Dakos, hape dhe sa po hapë dera e oborit, a i dretohet gjushetim një talisht. Dhe unë ma e menë që i ka umbylla dhe filloha duke qasë pësa i kishtë të zbulu Undjeva djeva e të rathume, kështë gjyshi i përvecë me mu, po e banon të këtë kodë dhe me dikët tjetër. Edhe unë djeva të rathume dhe i kam e, duke qa, pas taj <laughs> mora vesh që kë kodë i banoj nga 60 milion folus. <laughs> uh, dhe në një farë mundyre, uh, sa erë që duke u rritë, kam qenë atyr pak rebele, nuk më përqeni shumë klishe të uh, Nuk më pëlqenin shumë klishet të komunizmit edhe ofshaja, shpesh edhe e, nuk e di kishte gjithë gjyshi një zgjidhje më thoshte s'ka gjë babe se do ikësh. Ti do rritesh dhe do ikësh. Ë në një farë mënyre, e, ishte një paqëtim që më dë, më, më mësoi ta shikoja emigracionin ta banoja një emigracionin Ta, kisha një shpirtërore emigracionin para sa kisha fizikë, ta shikoja ikën si një lloj shpëtimi dhe në mundjen time, ajo ishte një loj, një loj terra promesa. Do me të një Italia, me gjuën dhe kulturën, jo me nuk di tjetër, unë nuk e di asishtë, dhe sigurisht shikonim rajin, gjithkonë, e tira tira, po nuk uh, ishte një loj terra promesa. Do me të një mendoja që duhet të rritem sa më shpejt që tiki sa më shpejt që të përmbush dhe letë themi që ka mik, që këte me dy ndjesi. Me një munges të theksuar patriotizmi, fare, fare, nuk e dija ku binte me shtëpi patriotizmi. Madje nga që na kishin edhe dyndur me folklor të paqen, me ofshama, me kudiun, me kështu rite, nuk ku nuk e gjenin veten etj etj, nuk kishin nuk na kishin mësuar me traditën e mirë, uh, por në shkolla na jepnin një lloj folklori sa për thënë që kishin bërat lëndën, po skizmatik kret në raport me kërkesat tona, edhe i kishin dëndur me atë folklorin, me një loja dhe dëshurjet të stisur e kudion, kështë të kriuar efekt Pra unika pa grimën atë dashurisë fare dhe uh, ika dhe me dëshirën e madhe për t'u asimilu sa më shpejt. Ë uh, ika ndërkohë gjysë gatshme, ëh, sepse kur kur un kam ika atje njerëzit më kanë pyet disa herë ora italiane, ai italiane. Ë uh, dhe më vinte për qesh dhe përgjigjja e parë mbasi mbesdisi një në punë se gjendje civile i thash jo jam shqiptare 24 karatshe. Edhe Këtu shpërtheu një gjë, do me thënë mua, të qenit nuk e di patriot. Patriot, po, po, dhe atë dhe dashës, më ka lindur mrapa, kur kam ikur. Ju ndosë shumë po jo për nostalgji. Më ka si, nga që mu hapën sytë, drejt një raporti shumë natural që kishë një italianët me atë dheun, që do të thotë që nuk kalon të përmes ofshamave, gjërave të vike, tira, tira, po kalon të përmes një njojë të pandërprerë dhe dhvijuar të atë dheut që banonin në lashtërin dhe modernin e vetë, Uh, u këtheva më për të njofë Shqiprin që nuk e njifja dhe Shqiprinë sa më shumë të njofë është aqë më shumë e do është uh, nuk dishtë them po është një, është një vend që se që ka një loj shajnitje uh, andoshta më kalon për mes gjuës andoshta më kalon për mes dokoj po, por sa më shumë të largosh qyteteve aqë më shumë e do Shqiprinë edhe um, uh, Në një farë mënyre, aja shpegoj do të studentëve të mi uh, kulturën dhe vendlindjen time duke u mësuar shqipen. Po, kam mësuar të bëj një gjë tjetër, që për fat keq këtu nuk bëhet dhe po bëhet dikur. Bëhet dikur nga gjithë kolegët e mi, gjutarët e dikurshëm etj etj, nuk ja shpjegonin shqipen në vetvete dhe për vetveten, ja shpjegonin shqipen në kontrast me gjuhën dhe tyre. Një gjë kulturore në kontrast me kulturën e tyre. Do të thonë në një farë mënyrë e bënin shqipen si gjuhë dhe si kulturë të dobishme për të kuptuar ata tjetrin ata të veten, do me thënë në një farë mënyrë. Dhe kjo është për mua, vetëm kjo është faktin që dikur, gjdo konsul kulturor që vind të këtu shëndrojë një kosisht dhe në një gjutar, ose një etnograf, ose kudion, dhe që Shqipja ka pasa pa shumë albanolog të huaj që e studionin. Sepse uh, brënda st uh, studiusit dhe dëftusit e gjuës, kishin një loj uh, dëshire për të ja lidhur, ja lidhur Shqipen kulturalisht dhe gjuhësisht me prenga ishte sh shkëputur ka më parë. Kështu që po, më, më, arri t'ja shpegoj studentve duke ja vënë çdo proces gjuhësor apo kulturor, qoftë duke ja vënë në kontrast me proceset e gjuhës e kulturore dhe gjuhësore që ata njohin. Arsimi dhe politika a duket se po shkojnë në rrugë të ndara? A është shkolla sot një siguri për të ardhmen si e fëmijëve siç na e kanë trashëguar gjyshrit dhe prindërit tan? Apo humbin të shkolluarit të pushtetin për balë të fortëve dhe të shkathëve? Historiani e donë qezari shprehet. A problematikat e arsimit në Shqipëri djetë që janë të shumëta. Pase se cila për i tyre e dim që është komplekse. Të, mua përvoja më ka shtyr uh, që ta përqafoj edhe unë mendimin e ledit Si pas cilës to, problematika nuk duen par në mënyrë të ngusht Vetëm brenda mureve të shkollës uh, Tek duke drituar një gisht tek nëzën Si që mund të duken të paft Apo tek mësuesit që nuk janë të formuar e tjere tjera Në gjitha të, unë personalisht do të ftoja që ta zhjerojmë akoma më te për këndë dështrimin, ma dhe të qkojmë edhe për te identifikimit që bën ledi zakonisht e gjutaret apo të studiuesit. Ka ardhur momenti si pasmejët për të pranuar që arsimin në Shqipëri pare qëtë karakteristika shqetsuese që nuk janë pranishme vetëm të këna. Në njëri ironike dhe patë paradoxale, do të thosha që Shqipëria është vendi më integruar me përëndimit, se që ka qënë më përpara, duhe në njësur pikërish nga këto problematika, që janë dhe në përëndim. Për mua shqetsuese është për shëmbë, dhe këtu ja pasoj topin ledit, identifikimi, po thuaj se njësimi që bëhet me disarësimit dhe punës. Shkohet në shkollë për të gjetur punë. Um, zjedhet një shkollë për të mësuar disa info të natyrës tërsisht teknike, të cilat më ndejnë në rastin më të mirë do të ndimojnë një ishë në zënës që të pareqitet sa më mirë në mënyrë sa më, sa më dinjitoze në një uh, intervjist të puna. Base jam i vetëmi, për kënë një sim kreti prënuar sot, do të thosha i reklamuar, i nëzitur, midis arsimit dhe tregut të punës, është thagma me madhe që i ka ndodhur arsimit në, do thoja, 10-100 vjetësharët të fundet dhe afermend që shkolla kësisoj dhe të përfundoj si një mall, si një produkt, i cili duhet të shqitet në një tezë këtë të saktuar. Dhe afermend që a i model që unë di se ledi e ka shumë për zemër, liceu italian klasik i modelit të reformës gjentile, gjithmonë e më tepër ka për të ndirë për dhe tyrë që të heqin nga vetja ato degë që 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 latinishtën dhe greqishtën e vjetër për shembull. Të përqafoj let. <gjithi> të përqafoj edhe unë ty virtualisht edhe të përqafoj edhe me mendim sepse me mendojmë njëjtë edhe në këtë rast. Uh... po, uh, është më se vërtet që ë uh, i atyre që quhet në italisht quhet universita azienda, universiteti ndërmarrje, është një dëm i i jashtëzakonshëm që i bëhet dijes, sepse dia nuk duhet të nuk duhet të bëj dëmin e madh që po bën. Dhe po e bën ndërkombëtarisht. Dhe këtu jam dakord me jo dia. Shkolla, dia nuk bën kur dëm. Dhe këtu jam dakord me atë që thot e doni që neve jemi plotësisht të integruar me hallet e botës në këtë në këtë siklet të përbotëshëm, të përbashkët, që që është sot dhja, edhe në është nivellim. Po shkoj shumë brapa në ko, shkolla, si term bjen nga skolia greke që do thotë zbavitje. Pra në një farë mënyre në shkoll, shkohi për të knashur, jo për të munduar, dhe asë për ta menduar vetën një granash të një, të një procesi prodhimi. Në shkoll, shkohi për të rritur. Dhe me ndo, dia duhet, duhet, duhet ketë, kaqë kaq dëfrim duhet jetë në vetë vetët dia, sa që kur ne mësojmë Ne zbavitemi gjurimin njëri tjetën dhe mësojmë themin e thashë them dhe mësojmë rreth filanit apo fistekut. Mendo sa më tepër duhet zbavitemi kur mësojmë gjërat krejt të reja që nuk e dinim ose arsye time që nuk e dinim. Tani, ë uh, po shkon keq po është vërtet sepse në një farë mënyrë fakti që tregu po orienton çfarë dihesh u dashkan dhe çfarë dihesh nuk u dashkan, ë uh, po e shndron njeriu në një lloj malli tregu dhe uh, ose po ndron dhe shkollën në një lloj malli tregu. Dhe ë uh, ky është një un nuk e shoh dash në mungesën e formimit uh, të të gjërave që dim un kam drojën e madhe se kështu po shëmben dy nga shtyllat kryesore të botës, qysh se bota u bë e qytetruar, që, që janë ë uh, liria e menduarit, demokracia e mendimit, dhe uh, me të menduar me kokën tënde me një fjalë dhe uh, që vjen përmes një dije kritike që hyn nuk ka për droj të hy në uh, konkurencë dhe në debat edhe me veten dhe gjithmonë më pak janë të tillë pedagogu se të tillë mësues. ë uh, duan thjesht të bëjnë ato që standardet ju kërkojnë dhe standardet janë gjithmonë më gjithmonë më pragmatiste dhe ë uh, tjetra është një lloj enciklopedizmi qytetar që u ta kemi brenda të gjithë sepse un nuk besoj që neve kur mësojmë matematik, mësojmë thjesht matematik për zgjidhje ekuacionet, dhe nëse gjithjetë nuk do na duhet më e, të zgjidhim ekuacionet, se do bëm një pun tjetër si si do zot që nuk zhjit më ekuacionet në, në punën time, sepse mërëja më me gjusi, shkatsia e rjedhoja matematike është bërë proces për muës të unë, kështu që, por këtë më kanë transmituar ata mësus që më kanë shtyrë gjithmonë në më tepër të mendoj. E, dua të të them një gjë, unë kam 7 vjetë që nuk jam, që jam pedagoge atje, si që dhe u thanë fillim këtë emisioni, dhe kam vërre, për shëmbull, në, me kolegët e mi, një loj manie në për kufizimeve ma përkufizo, ma thuaj përkufizimin me fjalë të librit, ma thuaj sak përkufizimin me terminologjinë e tjera tjera. Përkufizimi e para punës është biri një epoke, kështu që, e, si shtu e një dalisht, lash e lëtën për në kuptimin që m, nuk e dija vlen për njëti përkufizim në të njëtën epokë. Por, e, shumë rëndësishme se përkufizimi është ta shpërkufizosh përkufizimi dhe ta rindërtosh prapë. Uh, tarim dhe në tosh prap duke i kuptuar logikën për këvizimit. Dhe më ka ndodhur, qdo fillim vitin në shtator, unë filloj lëndën e sociolinguistikës atje me studentët edhe i gjejtë të të latur. I kanë qëmësuar të flasin edhe të ndërhynë. Uh, edhe ne kështu në e kanë bërë, uh, na thonë Kur kemi ndonjë gjë për të pyetur mësuesen, dom prit të mbaroj unë. Po ku pret mbaroj unë? Ka kaluar libido, ai është libido. Kërkesa për dije, dëshira për dije është një libido. Po u derdh aty iki ku kthehet mbrapsht në qarkullim në lëngjet të trupit edhe nuk vjen më. Nuk kam ç'e dua unë, përgjigjen kur do të ma japësh ti. Unë dua ta di kur më vjen mua ashtu sa për ta ditë. Dhe ë uh, më ndodhi që po ju shpjegoja aksiomat e sociolingvistikës, ka një 16 aksioma sociolingvistika dhe ju kam kërkuar studentëve të mi gjithmonë që të më ndërpresin që më herën e parë që kanë diçka me cilën nuk janë dakord, që kanë një pyetje ose një sugjerim, nëse ju lind një shkëndi. Ty kishta të lartë kam thënë do u ndërpres leksionin. Te në atë moment një nxënës im që ja mbaj emrin, quhej Luigi Dallari, këtë vit, më thotë që nuk jam dakord me përkufizimin e parë dhe i thash pse? Ma tha, po dhe në në trustin me pedagogu që kemi hjetë keshën do më thonë duhet marim një, duhet të riraportohemi me, me procesin e transmitimit dhjes, do më thonë si figurë, edhe uh, u përpojshmë të është, një shka dhe unë i bërë avokatën e djalit, a i usë mbrapë, si të është mosu tërhiqë, uh, bë një gjë, me ndoj e sotë dhe unë po të presë, slajdet e gjashme të aksionave nuk po e aqoj klasës, kursit, po të presë, ma anisë, dhe do bëjmë një gjë. Nëse unë uh, marri për kufizot ti, siç e mendon, dhe nëse ti ke nëse do jem dakord me ty, do të zëvendësoj aksionin e parë me, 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 me versionin tënd. Nëse nuk do jem dakord me ty, do t'i lë të dyja, dhe versionin që po kam thënë unë dhe këtë që ke shtuar ti. Sepse ti mund nuk më gjetë mua i thtare, po mund gjesh ose bashkëndarëse po mund gjesh të tjerë sepse mendon. Manisi e kishte kishte të drejtë, unë kisha un kisha mbetur robi i një përkufizimi, i cili fuste ujë, e kisha përsëritur në mënyrë papagall, që kisha dëgjuar nga të tjerë dhe ë e kam për, e kam ndryshuar atë slide duke vënë aksionin e parë dhe duke cituar poshtë sipas Luigi Dalerit, që ishte një nga studentët e me. Kështu që ë kam përshtypjen që kjo duhet ndryshoj fort dhe kjo ky arsimi pa funksion, pa një, pa pa humanitet, pa pa një lloj ë uh, mendimi uh, mprejës së mendimit lir, mendimit për të menduar me kokën tënde, sepse pritësh garancia të mendosh me kokën tënde dhe të kuptosh, të zbërthesh dijen për të arimbërthyen prap sipas mendimit tënd, është garancia kryesore që ti nuk ha dhe pi çdo gjë që të servirohet. Dhe nuk e di, a ë është ë a ka më mirë se demokracia? A ka defekte demokracia, por kam frikë se sot për sot dhe përcako nga gjitha sistemet qeverisë uh, se kjo është me miri. Kështu që arësimi është garanti demokracisë, sigurisht. Një arësim thelpsor, jo një imponim për kufizimesh. Ledi Sham Kushkreli, falim inderit që ishtit në refleksione. Falim inderit ju përftesë.